gjua në mëngjes në qytetin më të lartë të Shqipërisë, që është Bilishti. Këtu në Bilisht ekziston një mjeshtër i buzukit, të cilin do vimë darkë dhe do e dëgjojmë. Jeta në rrethet e Shqipërisë është pak më ndryshe se në Tiranë. Disa herë koha ka harruar teci përpara dhe nuk ka rëndësi nëse është viti 1993 apo 2023. Anyway, në qytetin e Bilishtit takuam Oliverin, një person që do na tregoj historinë e zonës së Devollit. Ky është parku fotovoltaik më i madh në Shqipëri. Duket një si rrugë atje? Po. Ati janë gjurmët e kalas Trajanit, ati fillon kalaj e Trajanit. Tashi këtu jemi në gruke ujkut, kjo është gruke ujkut. Ka ujqër këtu, apëse i thonë është? E po se është vënd kalimi i ujqërve në dimër, se. Zbresin nga mali, shkojnë në pushë për të gjuar. Shvecit. Ma e muri atje? Muri atje, duket muri, është mur me gliqere, me gull i burë. Po i rënuar, kuptohat. Ishte mur. Ishte. Shko ku shkojnë gjanë liqen? Po. E gjithë ky është lyqeni. Kemi ndonjë kështu shpjegim sepse kam marruar ujë apo jo? Do ta them unë. Të vazhdojmë me këtë pjesë. Do ta them. Atëre dikturat prehistorike të shpellës së trenit juli janë lart këtu. Këto fer gazetarët e ngatrojnë me shpellën e trenit. Do kthehemi, do qëndrojmë. Ja aty janë fiksa aty juli shko. Nuk është lart, po ka pjersi 60 gradë dhe nuk kanë çik pjersi. Ja ku është muri Kalasë, së gradisës së Shuecit. Jemi aftë. Jeton njëri në këtë fshat tani? Ka rreth 30 familje. 30 familje? Po.